Gjatë 24 orëve të fundit në qarkun e Lezhës ka një përmirësim sa i takon reshjeve. Gjatë këtyre 24 orëve nuk ka patur reshje të dendura, ndërsa kuota e lumit Drin është 1 metër mbi nivelin, nga 2 metra që është kuota kritike. Hidrovori i Baldrenit punon në kuotën minus 1.35 metër, ka rreth 270 hektarë të përmbytura. Hidrovori Tale punon në kuotën e minus 1.2 metër dhe ka rreth 20 hektarë të përmbytura në kënetën, tresh spitën. Në bashkinë e Kurbinit, hidrovori Shlinza është minus 1.05 metër. Në fushën e Gjormit në Ishkënet, kemi rreth 50 hektarë tokë të përmbytur. Lumi Gjadër është në kuota normale dhe ka rënje kuotash edhe në lumin e Matit, ndërsa një ditë më parë, si pasojë hapjes së portave në hidrocentralin në Shkopetit, pati një dalje të lumit mat në zonën e Talës. Sa vështirë është për ju kjo situatë? Kjo vështirë është se ne rrim mangës ditë natë. Se kur po na del, e dynë na me shtëpia me bakti. Kjo është me grur, jonç, janë kultura bujësore stins. As kanë lajmëru, as kanë bakurisen. Një këtë e kena tranziti të në kohën. Sa herbin shina e bëhet ashtu, na vetëm me vesh maskajt kur po na del ujtë këtenën, në shpia. Edhe pak me dalë tena për mësët komplet. Katër fshatë na vetëm. Kena gronë, janë qëtë. Gjitha, shikoj ujtë, ka 3 metra ujtë, gronë i sipër. Në rang qarku deri më tani, raportohen rreth 320 hektar tokë të përmbytura, ndërsa të gjithë hidrovorët janë në gjendje pune dhe të mirë teknike,